Oh, mert már elkéveredtem, se kodek a gyűszer dítesz. Ha jelő az a tenyere. Ja, ja. Ha sajét, hogy bó. Ha sa zöte, ha súpe, húpe. Súpe, sajét, hogy bó. Ez kodrú. Ha sa zöte, po jöp, da cvirak se bó se bó. Ha jelő az a csapa bana. Jelő az bó, vala. O. Se hina, si tvarcungu, thashtë nëzirë kë. E ma kaftuarin. Notën e shtim. Jo, po ty be sa dush, sa dush. Tash ku mjetë, ku mjetë, ku mjetë, ku mjetë. Po kam që po vinë malë ha, s'ko të dru, mëri. Po sa, qa me bo të njerë, qa me bo. A ki gote? Edhe pak. Je tesh, je za tete dhe në punë të këmë gjithë. Ha, pa jë... Qa dole të në malë të, qa lype ka? Po pa sa zëte, jë në antue. Jë në antu, dhe shvi të më hajde hojna bëk, bëk e dhak të bo. Qyrë ber malë, jë orë më më thirë në hungër bëk. Pa sa me. Se s'ma prosh e bukën se këtë një herë që të... Au, shë, vukon, o kon të nërë kër e besha në sëfën, pek, hon, hi, kon, malë, t'jë pasha zëtë, mosko, që më thanë dhe grotë. Se po është nevojë sëfën me pru një sini, me pru që të kësha hongë, asha, vërë tash hajde ha bukën që e këtë va pete. Së lënë grotë, të njërë, s'po lënë grotë, që këtë e bocën, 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 ka kësa të itë, ka kësa të itë. Se me shfarë kërë orë tash në pikë t'u itë, në orë në hongë, bukë atje, e a petë me orë t'ka, për ma shumë për bljodhu dha. Po s'kem kem qa bujna qa shtu e kanë pru, qa shtu, qa shtu na kena me bo qa të thynë. Ho, a ki goti? Qe pro penzire që të arcungë e qojnë bashkë të poshtë, ma si orë, dhëmë një manë. A, një vallohi, haj se pëtë një moj, shumë hojnë bukë. Jena në tu, edhe rëpë që në tu. Qa këri qitej? Po vallohi, zdi qa kanë bo atë grotë, e qita dhe i buka la mojtë ki marak me përshesh se këtë në herë, të shë jam është zitë për bukë. Po të njeri. Qa ki? Allah hile, është moli jënë qëke. Hysh? A moli jënë që kësë për. Pa ti. Ja, ja, i rak i pavice, pa jënë i pa i kujna? Pa sa zëj, të këtë në herbe, kër e bisha buken, pak ma naltë që ka i shasë. Hysh me pak ma naltë? Po, po, ma naltë të konë të njëre hajtë, na, ju në di kër e bisha buken, në dëshin, me nërë me thonë kila të e prusëfën atë e naltë, bë Allah, heti. Po, rëj me se zdi gjokë, të se kjo ma li jënë, Allah, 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 Po këta po ka shkëshën për pjetjen kon Hanedan, daj më kon kë vend qëtë. A që kë vali jo të qëtë, bëtëm për pjetë dhe këtë e në maje kodë atje. A shansu të bezdi, po më duke që të toli e hi. A? Po valoj më duke të toli që të botë që thejke që e rëkë që kënejo tolit. Të nalë të për pjetë kon të atit, ty bëndi zahes, po di, ma ke pështil, krejta la bësh ma ke bërë. Po pasha zhërë ti e kam apështil edhe ti mu, po i valohi zdi gjohë ti vesh fletë. Qërë të njëri, e mor me në botë si kur të i ke tolit të këta. Veç pak, që t'jo një këthes ka fëvina, tjetra është në djohë. Ta një drejtu e tu dhe që tu, 200 metra për ju, ju ty me shtu si kohë 200. Sa i kohë këtëm? 20 metra. A ne qa pëthu? Po pasha zhërë ti e mire kiti se, tu do të me konë qatje. E mon men? Si të lungu që ati. E mon men? A i lisi që ta botë që mëse preni. Mëse preni se edhe një pa javë kalëzën, vallohi, po më duket. E ka asi shkret. Po dre si thonë pa shazot e ti po didi qka. As pa di me ti njere dy qysh. E pa thut, pa lëvi që shta? Se dëshim, që i shodha s'na shenë se të morë dru janë. Po shma të morë dru? Një, jem të ti. Shef e sakicën. Në që ka? Shefu pak, dhe t'ka të cenë. Shefu do da të nëzi. Rësa të, one kese pe këshyrit ma hollën, sa i kanë të punë. Shefu tim, shefu. Ha, do da të nëzi. Se sa druti kanë modë të lë vetë. Eh, për u lau kërë. Eh, për u lau kërë. Ha, mës të levret të të njërë, mës të levret dhe të shkynë. Ha? Mës të levret dhe të shkynë. Rë se edhe pak e përshkynë.
Hesh na bonet e lashket jefsi, cytësjane, cytësjane. Del, del sa shkun, del, del. Ngëm, del. Ha, haj. Ha, e sa bre mos he, oh, prejet modi hi. Tysh nuk qaj këtë dreci ma herët pa preva të gjysën e lisët. O, oh, pa shas zëtën ka të zëva. Quj. A njëve ti si të zohë? Po, pa shas, a petë. Hik, hik! Pa shak, o thar, dhe njeri. Nal, qyqja, në qyqja, nal, nal! Aj, kuku, shdoj më bëhër. Aj, me dhe. Hik, hik! Hik, sa o bëhëm nga të qyqja, na, qau. Kuku, në ma jë. O, nal, vej dhe du. Nal, o, nal, se, na, du, kër shpipër. Na lu të njeri. Ua, qaj që? Ku qak? Ua, qak e da. Ua, sa më këta të shpi. Ua, shumë këna në ujë. Ua, haj me dhe taj. Ema të njeri, slanë qore. Pa që të mjeku i syve. Pa shka për të mjeku i syve? Pa qyshve, pa shka. I ke hi morit ujë në abonët e lorë. Pa shka zëte, këti dimi pa në redi kërë zbohën. U, shumë. Valohë në Palmire, pa isha po bekë, shabo si tërë të koncët. O, oh, nënë, nënë, sa je ka masteje. Nga, nga. Nënë. A te breune si e kësha, që e preva molin nga bimë. Dhe dhe hajni he sobi. Po të që hamo me e kësha, që nga ishe ti? Në, në, ja ku vjetë rati, se dit nja treku mu, i kësh posë shumë. E hlasdare dhe aja ka ungër dhe si masteje. E masteje edhe në pasha zëtë. E të të kujtu si mira dion malë. Qumë pa i stuët, stuët. E të hongë si shtatë që greqë. Në unë hajta, hajtë. Ka që është të zotë, hajtë në krekomizë, ma të veshë ikë për s'ka të. Qa është njëjtë, njëjtë. Hajtë. Të hongë që ata bukë se di që. Hajtë, hajtë, hajtë. E të hongë bukë. E të me zuhë të dratë. A ju në një sahat të ditë mund shna frimë. Sa rëm bukë e hisë. Po që me bukë të lë. Dhe gru, hëj. Po ty po do ka me qute mjeku i syve dhe si si ti hëngë. Se be? Se po thun shko druhe që të qa janë. O, thasht ish, po miru pa dim një gatë pasat vlog, dim një gatë të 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 të. Qysh miru? Pa i rujna ka pak, ka pak. Këtë e miru e me dole në më mërdhin malat, ja? Qa me bo, qa me bo, na duhen dru dim një gatë. Nësë masështë dhe ti të pasat së vëte. Ti më shumë rajbile s'ko. Se shpirti këtë ndorë, dhuj ko edhe pak, po ma mira me kone dhe dhe, jes ka dru hisë dhe. Ha, në sa me bërë, pa se gabon njëri. He, o, alo, he, bilo. Gabon njëri, gabon, hajtë. Që, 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 ti pa shatë zëti, po lipë sa kitë. Se, o, të njëri. E që të? Po dru janë, këna blia, mon me anë që i bretëm, ke romën ishë në 50 evre. Po, në që ditë, kur i harëzuta, që më bërë. O, të njëri edhe grotë. Pa shatë zëti, pështim e shkun mali edhe i herë, kur ka dru. Na borë patë mëjtë qakicële. Ku për neve, ma së nërvëzë. Sa ma shumë e ru ma mirë. Me dollë qa me bodhët edhe valoj rrët gjokën au kam zinë të njeri. Dollëm ka pak që shtë... Ti thuj dollëm për shatitëm e mëse mështë me shkurë malë blësë malë hujëm i. A, se, se, nashta s'na kanë po. S'na kanë po, pa ma rakarre. A, se, një një gatë. Qa e kalonë në sotë i këtë halë të... Në ta... Pidë ma që pidë me, hizmi pi ullë dhe mësmi lektë. Qyset, na që... Hajt, hajt. Po hajtë të nazatitë të njërë, shkaj gjysë e njërë, pa shalë. Mise po nardhë. E shki fajtë. Mise fëtështë. Pa qa du. Edhe pa frinë që ke farë, ere. Pa ty bej sa rëa me dhita lahila ke hongën e sen sëtë dhe shkate. Kur be? Sëtë. Qysh be sëtë? Po një mu qenit male hongën, sa po ta me hongën be? Qyshet, ma një thashit një bocët i një bardak me të u me lakty në dhërëtu. Po, po, ma kanë qitë një lesh, t'yve një ka kërësit kuj fër botë, si nësë me kërëkan teja, së ndë i stash. Qyqë janë, qyqë. Hajtë, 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 hajtë